të mos kthehet në një mjet abuzimi për të larguar profesionistët nga strukturat policore në strukturat të tjera jashtë funksioneve policore. Dhe këtu është ai shqetësimi dhe meraku që Komisioni Sigurisë Kombëtare si komision përgjegjës do duhet të diskutojë në një frymë përgjegjshmërie për të mos lejuar që kjo dispozitë e ligjit nesër në zbatim mos kthehet abuzive. Ky ishte meraku. Gjithsesi pa humbur kohë, un po hedh në votim në parim projekt ligjit, do të kemi një variant integral të të dy nismave, pra edhe nisma e kolegut Hyseni do të integrohet tek projekt ligji për policinë e shtetit të ndryshuar nismë Këshillit Ministrave, pasi ndryshimi që propozon kolegu Hyseni është i dakordsuar dhe ministri e dha dakordsim edhe në këtë mbledhje komisionin parim. Kush është dakord me projekt ligjin për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 108 vitit 2014 për policinë e shtetit ndryshuar? Pro, kundër s'ka. Zoti kryetar, lutem. Zoti kryetar, lutem. Po. Zoti kryetar. Po. Mundem? Po, pra po, po për çfarë? Po të shpreh votën, pra vota është kundër. Po nisa kot mos ka marrë votimi, mor bursi se mësuat këtë rregullorën, mor. Un votim ti thotë kundër. Kush është pro? Se jam votim. Kundër? Një, dy kundër. As një abstenim, mirat... Si? Tret, lutëm o një sekundë. Jo, ma nuk dhe e shpjegoni, një sekundë, maroj unë dhe dhe e merë një fjallë. 13 pro, dy kundër, as një abstenim, miratohet në parim projekt ligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligji numër 108 vitit 2014 për policinë e shtetit të ndryshuar. Zotja Limadhi, tani mund shpjegoni votën kundër. Po. Dakor, faleminderit zoti kryetar, vetëm kam një vërejtje, mos u nxeni, lutem, se në fund fundit kjo është puna jon. Themi mendimin. Lutem, po të lutem, mos u nxeni, por se s'ka ndonjë problem kaq të madh. Dakor, dakor. Un jam njëri i ndërgjeshëm, nuk jam njëri i pandërgjeshëm që mund të bërtisni. Po ti më ndërpret mes votimit, mos zoti Alimadhi, mes votimit më ndërpret. Dakor. Dakor, ndjes. Atë duke parë frymën, duke qenë deputet me kohë të pjesëshme dhe duke marrë pjesë në kohën përfundimtare të reformës në drejtësi, kam parë që ka një frymë për pavarësi të institucioneve të drejtësisë. Ky ka qenë koncepti im dhe parimi im, prandaj thash, a preken parimet kushtetuese dhe prandaj në këtë logjik po i shkoj. Po them po votoj kundër sepse preket pavarësia e institucioneve dhe sidomos në këtë rast kur ju keni votuar reformën drejtësi për pavarësinë e këtyre institucioneve. Ky ishte shpjegimi im, zoti kryetar.